Atëherë do bëjmë kalimin e lekëve nga Binance tek ZooX. Por para se të bëjmë kalimin, atëherë do shkojmë tek recharge, do shkojmë te recharge. Charge, USDT, TRC20 dhe me një telefon tjetër do kopjojmë kodin. Okej. Ti bëj foto. Po, një foto. Ta bëjmë me njerëz se nuk e morëm qartë. Okej. Pra e kemi foton gati të kodit. Ktheu mbrapa prap. Ktheu mbrapa dhe do të shkojmë tek Binance. Shko tek Binance. Atëhere, do shkojmë tek Home. Pra kemi 2000 USDT. Shkojmë tek Home. Home. Home është. Po. Shko tek Assets edhe një herë. Assets. Shkojmë edhe një herë tek Home. Shumë mirë. Shkojmë te koka verdh lart derisa gjejmë dy dritaret. Shkojmë te Binance Lite, Binance Lite poshtë, e ke poshtë? Okej. Shkojmë tek portofolio, portofolio këtu në cek, portofolio në kem cek. Bravo. Pra ne intereson që të gjejmë dritaren take out. Atëherë do bëjmë take out. Withdraw. Tetheras, pra USDT. Do vendosim maksimalen, vendos maksimalen poshtë, në në në, networkun TRC20, TRC20, TRC20 ja ku e ke sipër, 1, 2, 3, në në në, tu, TRC, po, do ves maxi, shtyp maxin e verdh, shumë mirë, dhe këtu do shtypësh këto këtu, këto, këtë, që të kopjojnë kodin. Pra do të opa e mori shumë mirë. Dhe do të bëjmë tani withdraw. Shumë mirë. Bravo. Confirm. Bravo. Tani do shkojmë te autentikatori. Mos e shtyp atë. Oh, ah, s'ka problem. Shko te autentikatori. Shumë mirë, do marrim kodin. E një sekond mbaroj pak rrota. Një sekond. Prit. Edhe një herë. Mos e dil dhe shko vere atje tek Binance. Bukur. Shtyp autentikatorin, e paste. Bravo. Shumë mirë. Tani do vendosim emailin dhe pastaj mbarojmë. Okej, do marrësh dhe e copy, ja, atë kodin e verdhë. Shumë mirë. Copy. Vendosim te email, kodin e emailit. Withdraw. Kaluan me sukses. Pra, na kaluan tek ZooX-i. Dil që këtu, ne do shkojmë tek ZooX-i, do shikojmë se lekët do na vinë për pak këtu. Thjesht bëj home, asset, derisa të na vinë. Jo, home, asset. Do presim pak derisa të na vinë lekët. Shtyp dhe një home. Asset. Lekët na erdhën nga Binance tek ZooX-i. Tani do të shtypim transfer. Transfer që t'i transferojmë tek driti. Transferin e kem këtu. Transfer. Max, max, transfer. Dhe kur na del 100% që jemi ok për t'i transferuar, confirm. Dilte shigjeta lart si përpare. Ok. Shumë mirë. Pra lekët na vajtën nga exchange tek trade. Tani jemi gati për trading.